Ty do t'japi ai vëmendje, një. Duhet ta ta them unë, se është ti je femra, pra të je një femër që ai do të lidhet, do të krijojë një familje, do të krijojë një jetë. Më e forta, Mini, jetën e vet, femra më e forta. Minimumi, të ka bërë propozime pa fund. A? Gjithë që kemi parë këtu boli, surpriza, du për ty, kam marrë për ty. Një. E dyta, të rri para mrapa, të shef ku je, që të bën atë situatën që të të rri pranë. Sidomos kur ishte lag. Aty e pa. Pa u lag. Se kur lag. Tani, i vjen mundësia, i vjen mundësia për një intervistë që është në Top Channel. Ta ka përmend emrin më pak se sa Selini mër. E ma edhe se unë. Edhe tani ka përmend më shumë. Katër herë unë. Po këto janë për vlerësimet që të bëjnë imazh. Është mendimi i tij o burrë, është mendimi i tij. Po ti, reagimi jo mendimi i tij është, kaq. Mendimi i tij është. Ajo është Big Brother im çdo ditë, edhe bota më bukur botë, më e mira në botë. O merr për të vjerë. O, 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 o merr për të vjerë. O la kisha ty mundësi të thoje kë. Po se them, se të vjerë. Kur duon, jo kur doni ju. Jo kur duam ne, më. Jo kur doni ju. Tash. Jo kur duam ne, më. Rreth me do rrotulloheni. Kur duhet ty, jo kur duam ne. Kur ta ndjesh? Kur ta ndjesh? Del nga këtu ajo. Tani mendimin tim për ty e ke ngjuar çdo ditë. E ke ngjuar çdo ditë. Nuk del për lojë me dashuria, edhe mendimi për atë që do. Çdo ditë ta thash atje. O zot ça bohet, o zot o pereni çar bohet. Që është ky bro? Ashtu. Ajo është Big Brother im. Ma thot mua edhe ty, kur është atje mes mes gjithë prime. personi që nxjerr më të mirën time. Thotë Selin. Jo juve. O zot. Dhe shohim se këtu jena. Po ti je zoti na rujt Si ty s'ka pa në herë dashuri. Mendimet e tuaja për mua vlen zero. Dhe kjo tregon se ti po, leni lojën një. Ti ke vënë bast o vlla me po këtë gjë, je bast. Leni lojën për 5 minuta. Po fiks, be, le. Pa e fillu. Pa 5 minuta. Faleminderit o Briken. O tan. O tan. Bon. Kur e bën, kur i bën pyetje neve, ne të dy, Tani dhe Miri, i bën një pyetje, ai thotë që Brikena është Big Brother im. Ndërkohë, kur Njeriu që nxjerr para më të mirë. Kur atë, kur atë e pyesin atje në prime time, të premte me.